ka po njën më mirë, kur gjush njën më mirë, ashe mirë. 4.000 e dishka mu ka bonën, privatin që jëmë bonën, 100 evra mi kanë qitën. Jumë shku këmë thotë që mërëni, se e pini nej kofë, se unë e këmë bëllë. Shot me njëjna vetëm për veti që kjo kjo mjeti. Uria vjen një ditë njërë, o buk, o dhe. Terpia nuk len ashtë në to e ashtë në to bëra. Jelot, bala. Se abre jelot? 32 vjetë. Që karën si mosha? Që e qëtë? Peshtim gjithë deri, ko që ka qëtë. Që ka për njën më mirë, ko që është njën më mirë, ashe mirë. Po qdo dhe është veç për veti. Për neve po... E për neve qka? Sen që... Qka për nevojt të matë shumë të? E, gjodhe kom bërë bi nevojt gjitha. E ne nërë aty e mush, bashkimi, rameti, në një veti, me di vlau vlau, hyqimeti miljetin dhe miljeti hyqimetin. E ja, hyqimeti vish për vetin, për miljet, për pupën. Qka të mungon ty, ma shumë? Mungon, një nëra gjitha të mungon, fjolla e mirë, puna e mirë e mora. Se dikur, pra një kohë, një më kohë dikushi, së të sëmë kërkushi. Pse, plëshnija për bujkat vetën. Kush nuk e merë me kalëzohë dishka, për atë kohën, pelë të dytë bërë njëre e klena, sëtë po kalëzohë në onërë dishka, veç falë po qëtë se nuk o ashtu heqë. Se brezjeria ka po kuha për bërë. Po mendon që të rritë nuk janë të të ngoma? Morë, nuk o ramet, nuk o nerë, nuk o kurgjo, veç, veç në porë e në të rëti na 5.000 dhere në miljetë. Bobe, edhe 100 vjetë mi poshen, nuk njër njeri me të mira. Me të mira? Me të mira. Pshen popli asishuj e kanë morën vish vetën për kërkon ash vlaun, ash na jena që qimetin. Ma shëti kanë thohë është i qimetin. I qimetin drejtë, që i menën për miljetë. Ka drejtë? Nësha A ki thinja të bardha sëtë në kuhën tonë në fjakë, qa që ka drejtë nërë njëve. Ku jënë tënët? Ku jënë tënët? Zë tënët, i të tënët. Në haru? E, kanë theshin të një herë mërë birë, për shesh, për diqka për sheshi, me bukalamajt, sa ki të omej. Talë, sa ki haqë me mërë pitu. Se i haminja të thohën, të avan i haminja dhe shkujnë pështë. Gjdo shënë duhet më asilë me kësi për vete. O e mirë shënë, ma e mirë, një fjallë e gujës e mirë, e një nërë, e një një tjetërët, shë më të adhonë në kredi jonë. Cila ka që nëra ma e mirë që ti a ke krytikosh, e ty ta ka krytikosh? Kur një herë nuk metët gjonë për pakësujë, po ku shë e pretë? Se shën këtë një herë, shmetët gjonë kur pakësujë, ja me grësh, ja me kryje. E shënë na jena, pupëll, i vetëm, me vujtje jo shë ka, po nuk pedim qka shpekzim qka kena. Shpekzim qka kena. Për kënë që ato që kena? Për kësina në ryshe, veç uria vjen një ditë njërë, o buk o dhe. Terpia nuk len ashtë në to e ashtë në to bëra mungi. Veç terpina ka lëshue, nera ka fliturue, more ka fliturue, kanë kërkue pej edhim kënë kena që po na dëmëton, po na kret, e nuk jena të e kërku ata që ka u shvizu dheri tash në kërrisht të unit, këtër kërë që ka hua. Djetë kërë që ka hua, Serbia. Drejt për drejt Serbia, edhe kurën e kurën, bëmë isho dhe jo trit e këzëmë, që për neve shku. Shku në vjetër, e ju e këzëmë. Bëmë nuk shka jetër, me më thërë thosha. Duhet punë, mu përvjetë, nërë, ramet, e bashkim, vazhnim, aja shkën të një, s'ko s'ka nga për koqë. Kënë favor Serbijës edhe gjithë atyne o shkua që kje grida në rritin parlament. Hajde për shamër dikon diqka. A mon shi si rusi të kësër. Na shë, me shtelizjuri. E në mas ishë nështu. Gjast her një me i bon operacion. Qa për?
4 her të babe, 2 her të mështë që saj para fundit. E fundit të që kje si pe hamshë që shujnë. Se tonë ka thonë edhe kompostën edhe nëse nëse me të disa në vene dhe me ta si i ndonë dhe atë fejsa dhe gnina, kom thonë ja, ja, e fundit ja. Telefonë e kom parë dyrë bëtë nëre e kom dhaun babën. Babën e kom dhaun, unë. Të dyrë bëtë nëre. Në këto e kom dhaun, 74 vjeqarë. Djalin e djalit tina 16 vjeqarë. Për Diego s'po flasëm heq. Kom aplikua për minim shëndetësore, qitash për shalë, mas luftës për hundit. 4.000 diska mu ka bonën, privatni që jëmë bonën, 100 evra mi kanë qitën. 100 evra ti kanë? 100 evra, jëmë shku këmë thotë se e pini nejkope se unë e kom bërë. E ta shku mu hangu. Qka me bo? Qysh me mitë? Me morë ashtu? U shumë shtiri, jetë e fështirë. Sot me njojna vetëm për veti që kjo kja mjeti. Që kja të fundit për neve, shi, e pa, po dhjet, lullë sa që ka del nesra. Qa ka me ndal nesra? Edhe ma keqë. Për shembol, që ka ma shumë? Qka ka ma keqë si kje që është u prietu tash? Kur bojnë një kere ka bojnë është a nona shka poshën tesha me nrua baba, e ka morë kërën, del në deshe, bën deshe, del në takë në qeni, e vratë një një tjetër, e fletë një fjallë që e në arzumi nuk e mërë në shpet vetë, në shkomjet vetë, apo në pashonit vetë. Shkome nuk ko, por në kryen nuk kena. Kryen nuk kena, shkomja me mo dhe babë kur falit mendja, e trobot, me endje e prisht. Aja në shko mja me modhe. Duhet të tonë, të tonë, të tonë, të tonë, me ditën qka po thët, qka po bënë, qësh po bënë, të po bënë. Aplika apet se i qeshë më neje. Aj, kuku për neve, kuku për neve. Buke kryp i qetë e zemër. Qka po njën më mirë, kur gjësh njën më mirë, ashe mirë. 4.000 dishka mu ka bonën, privatis që më bonën, 100 evra mi kanë qitën. Jo shku këmë thot që e mërëni, se e pini nej kofë se unë e kom bërë. Sot me njëjna vetëm për veti që kjo kja mjeti. Uria vjen një ditë njësh, o buk o dhej. Terpia nuk len ashtë në to e ashtë në to bëra, por në kryen nuk kena. Kryen nuk kena, shkomja me mo dhe babë kur falit mendja e trubot, mendja e prisht. Aja unë shkomja me mo dhe. Duhet të tonë, të tonë, të tonë, të tonë, me ditën që ka... Qka po thët, qka po bënë, qësh po bënë, të po bënë. Aplika apet se i qeshë më neje. Aj, kuku për neve, kuku për neve.